isha. A përtej në oceane, si zgalim shkodrë do visha, me ma gjallë betën shkodrëne. Ftoj gjithë beta gjitë, ka i betë për tortën. Betat shumë kam qef me qit, se kështu mu përmi kome. I shala i qim e ma shumë në rroj beta shkodrani. Marshala i thurë dhe torcë, bukuru dukë kanë mes lokalit, 16 vjetë beta shkodrani në ndrejtimin e bujar zëralit. Në gjatë tushë, Marlum Gjendili, miku jem Gjelal Halili, me bujarin të lasht të mora, krejt shkodrën kime morë para. Betat qesim po pik zorit, edhe qesim me ton shën, merita i shkon organizatorit, grupit ton të 16 vjetë. Nu me këcyme, ba me qef, edhe bejtat dolin sheshit, në urnojnë të torta sot nëri i komit, Faruk Kaleshi. Edhe i bejt, po du me nëzirë, e po kam qef me kënë tip mëritit, a thua është krejt tort, apo gjysa shkum detit. Shkodra ka hotel e plot, e si grandi kërkun zjen, po në gjoni mërë e shok, kënë ardhë për një këtë bejt. Lumë si a i që bukur qeshi e kalej në për Athina, unë jam Faruk Kaleshi që së më pëlqen amëlsina. Unë betër i kam pas në qef gjithmon, me ngull gozën duhe që kiki, për shënës Faruk Kaleshin që ka pas shok vlantem Gjelal Sukniqi. Të shpërbete jo morra dorën, kur në hese që shme hove, të shti në punën të orten, në kanë prumë duket me tre kote. Unë pi kafe e fërnet, nuk dini si ko kam fjallin, me pa kanë gjohë me zjerë dhe potet, unë kishë mbu atë në në barin. Qovë agron hajde të torta, mas në rrë sante i urtë, në pa kena halë për tretën se për dy i kena të sigurët. Në boqe të me kam një fik, e kam fik pat ligjen. Janë mlelën këndë vend tonë a shik, janë të tonë shkodron. Një kësaj bejt i doli iqi, e me bejt jam të lërë nëm, me u përmend Gjelal Sukniqi duhet mu që tonë kam. Të me në kom tonë jena, por tonë këna që gotin. Ti edhe Gjelaj Sukniqi me rekorde këni të në botin. Shumë në këna shëtit, fushën, molin edhe kodrën. E meritan ti i me kënë deputet, se gjithë mund ti këna rrush kodrën. Edhe i fjallë du me ju thonë, tonë ju e një burë zëtni, mas haroni me 25 me votu për lësë. Me këtë bejt është, po jo prekin tela, se a beta e shëqnis, numër një në votimi a koncela, numër i gjashtas i lësis. Любил я
на вас, я не в добрый час. Как люблю я вас, как палюсь я вас, значит, убил я вас, я не в добрый час, не встречал бы вас. Бежу а покой, я бы прошу жить, приделаючи узгучия, очи чорні, рожаш дрі пожар, виздушає. Вивзгучія, очі чорнеє, ражаш три пожар, вивздушає. Давай! Товариш генерал. Калифорния, очи сгучие и прекрасные, как люблю я вас, как полюсь я вас, о бо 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 бо. Как полюсь я вас, о бо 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 бо, о бо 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 бо.